Mirëmbrëma, takohemi së bashku në këtë emision të përjavshëm në televizionin Sot 7. Konaku i sotëm do të jetë konak sportiv. Do të flasim për Skënderbeun, do flasim për Pogradecin. Sigurisht edhe për tre ekipet e kategorisë së dytë të qarkut të Korçës. Për ekipin e Devollit që tashmë kryeson kategorinë e dytë, duke bërë një hap të sigurt drejt kalimit në kategorinë e parë. Por do flasim edhe për Maliqin, do flasim gjithashtu edhe për ekipin e Gramozit. Për këto dhe të tjera, sonde në Konak, në këtë emision të drejt për drejt, së bashku me mua janë Llazi Saro, kryeredaktor i televizionit Korça. Saro, faleminderit që jeni në Konak. Mirëmbrëma, tonë në Universitet të Gjej. Enea Prenjësi, gazetar sportiv i njërit prej portaleve më të mëdha sportiv në vend, Federata Shqiptare Fan Club. Faleminderit Enea që jeni sot në Konak. Mirë se vjen, faleminderit për ftesën. Skënderbeu sa afër Evropës është Prenjësi? Tani fitoria me flamurtarin në fundjavë duket se e ka afruar më shumë se kur me Europën, ka rikthyer optimizmin në gjithë qytetin e Korçës, edhe besoj se loja po vjen gradualisht në rritje dhe kjo do të thotë që Skënderbeu po e prek vërtet Europën këtë sezon. Duket se jo vetëm Skënderbeu, por edhe vetë tifozëria korçare me tepër se kur pas 2 viteve pezullim nga Kupat e Evropës kërkon të jetë tashmë në atë vend që ka bërë historinë e futbollit korçar dhe aty shqiptar, ka mendimin. Në fakt tifozët e duan më shumë se të gjithë rikthimin e Europës, si edhe ju ka munguar. Kujtojmë që vitin që shkoi, sezonin që shkoi, nuk ishin pjesë e kupave të Europës për shkak të dënimit nga UEFA, por me sa shoh dhe me sa shikojmë ambientin korçar, këtë vit optimizmi është vërtet i madh, edhe ajo mungesë domethënë është kthyer në një optimizëm, si mund ta quajmë, edhe të gjithë mezi presin ta shohin Skënderbeun sërish në majën e futbollit shqiptar dhe sërish në Europë. Saro, ky sezon i mrapsht, i paparashikueshëm, apo si ishte për Skënderbeun? Atëherë, ishte një sezon tonin që është nisur pra Skënderbeu në këtë sezon ishte një Skënderbeu tranzitor, një Skënderbeu që bëri shumë largime për shkak edhe të kësaj çështje të UEFA-s, të dënimit nga UEFA që po shkonte në kaz dhe nuk dije se kur e kishte fillimin dhe kur e kishte fundin. Ka bërë shumë ndryshime, ka larguar futbollistë me emra të mëdhenj, ka bërë një sforco financiare në krahun tjetër duke mbajtur të paktën 2-3 lojtarë që do të ishin edhe boshti i sezonit për Skënderbeun. Ka bërë një fazë pothuajse perfekte. Ka fituar ndaj të gjithë ekipeve rivale fazën e parë. Ka fituar ndaj të gjithë ekipeve rivale, pretendentëve për titull, qoftë Partizanin, Kuksin apo edhe Flamurtarin, duke lënë që të mendohej sikur gjithçka kishte shkuar okej, se Skënderbeu pavarësisht ndryshimeve nuk kishte ndryshuar asgjë për sa i përket lojës, por gjysma e fazës së dytë dhe më tepër faza e tretë treguan se ky ekip nuk ishte më ai ekipi që ne shohim prej vitesh tashmë që i shkel me këmbë të gjithë kundërshtarët, që dominon kampionatin apo që edhe i tolerohet ndonjë hap fals diku. Ishte një Skënderbeu që mori 9 humbje radhazi dhe normalisht për një ekip kampion që duhet të mbronte titullin kampion janë shumë tonin. Atëherë kur flasim për 9 humbje radhazi për një skuadër që kishte bërë historinë në këto 8 vite të fundit të futbollit shqiptar dhe jo vetëm. Sepse Skënderbeu si asnjë ekip tjetër, kujtojmë pra se në 2 sezone radhazi luan edhe në Europa League, luan në grupe, që ka do thotë se kjo është historia më e lavdishme e futbollit shqiptar. A kishim menduar se do të kishim kaq shumë humbje në një kohor kaq të shkurtër për një skuadër me kaq shumë histori si Skënderbeu? Atëherë të tregojmë realist, për hir të vërtetës, pavarësisht ndryshimeve të mëdha, nuk e mendoja se Skënderbeu do të arrinte deri në atë pikë sa të prekte 8 humbje radhazi dhe të mos reagonte. Gjithmonë Skënderbeu mund të ketë humbur ndeshjet tonin, mund të ketë humbur edhe 2 ndeshje njëra pas tjetrës, por që arma e fortë e ekipit të Skënderbeut në 8 vitet e fundit ka qenë pikërisht fuqia e reagimit. Skënderbeu dinte të reagonte, ishte një ekip që kundërpërgjigjej menjëherë, reflektonte menjëherë karshi. Sepse kishte kualitet brenda skuadrës. Ishte jo vetëm kualiteti tonin, por dhe eksperienca e lojtarëve të caktuar që dinin ta merrin ekipin përdore në momente të vështira, dinin ta menaxhonin situatën më mirë, pavarësisht se Skënderbeu gjatë gjithë këtyre viteve dhe lojtarët që e nisin sezonin 2018-2019 janë rritur në bazën e këtij ekipi, ata nuk e kishin ende atë karakterin e nevojshëm për të çuar përpara një ekip. Në fakt ne Prenjësi vazhdimisht kemi thënë se duket në momentin kur Skënderbeu fillon të marrë tat pjetrën, pra pas asaj faze të parë të shkëlqyer, ashtu siç tha edhe Saro, fiton me ekipet pretendent për titullin kampion dhe papritmas ik kështu, si pa e kuptuar rreshetë zbret poshtë
për shkak sepse kishte edhe probleme financiare skuadra apo kishte edhe arsye të tjera, paktën sipas zbulimeve tuaja? Në fakt, ajo ecuri negative nuk mbaj mend prej shumë sezonesh në Korçë dhe ka qenë vërtet një goditje e fuqishme për ekipin, por edhe për gjithë tifozët e Skënderbeut. Ecuria negative domethënë gjatë fazës së dytë dhe të tretë, mendoj, domethënë sipas mendimit tim dhe sipas atyre që unë kam arritur domethënë të marr vesh brenda ekipit, besoj se ka ardhur më shumë nga lajmi që pritet nga kast, që nuk ka dalë akoma. Natyrisht ka pasur edhe momente të caktuara. Jo, më faleni, Antonin, nëse lejon ta kthejmë si bisedë. Nuk mendoj se Kasi ishte ai që ndikoi tek Dita, që ndikoi tek Gripshi, janë lojtarë që janë shumë të rinj, atë këtë nuk mund ta pranojmë, nuk mund të shfaqësohen aq kollaj dhe të themi që Skënderbeu është kaq dobët sepse ishte Kasa ai që ndikon në mentalitetin e këtyre lojtarëve në fushë. Unë e justifikoj për një pjesë të futbollistëve që ishin të vrarë, ata lojtarë që e kanë jetuar atë dënim të dhënë nga UEFA, por nuk mund të justifikohet Gripshi, apo nuk të justifikohet Krasniqi, Oto Xhone deri tek Devi Bregu, Kasin e po na vret. Në fakt, Saro, për të ardhur tek ajo çfarë that edhe Pranjasi. Në fakt, në një farë mënyrë ka një lloj, po pse pikërisht në fazën e dytë dhe fazën e tretë, pse ky lloj ndikimit nuk vjen menjëherë që në fazën e parë, por në fazën e parë kemi pa një skuadër tjetër. Pikërisht unë prandaj nuk doja t'ia vija fajin rrogave apo diçka tjetër dhe u ndala vetëm te vendimi i kastit kryesisht, se normalisht që ka pasur dhe faktorë të tjerë që kanë ndikuar te ajo ecuri negative. Por që, siç e thash, besoj se duke qenë se mendja e lojtarëve, ekipit, e stafit, e drejtuesve nuk ka qenë e përqendruar te fusha e lojës, ka qenë pikërisht arsyeja kryesore që ka ardhur kjo formë e keqe e ekipit. Është akoma besoj që ekipi nuk e ka kaluar akoma atë moment, pavarësisht se po bën një ndeshje të mirë dhe një ndeshje të keqe. Domethënë unë prap jam me mendimin që ekipi nuk është stabilizuar dhe nuk e ka arritur qetësinë që kishte në fazën e parë. Besoj që Skënderbeu i këtij sezoni kështu do jetë deri në fund, Tonin, edhe në këto 4-5 ndeshje që kanë mbetur deri në fund, me luhatje, me një po e një jo. Kështu besoj. Kështu mendoj. Një ekip që i mungon cilësia nuk ka se si të jetë ndryshe, Tonin. Nuk mund të pretendojmë tashmë që ky Skënderbeu me këtë përbërje lojtarësh të rivalizojë deri në fund të kampionatit. Ajo që e preku dhe pak Enea, unë jap të drejtë, Skënderbeu nuk çedoi në fazën e parë të sezonit, pasi të gjithë futbollistët ishin ambicioz dhe të uritur që ne do të tregojmë se vlejmë për këtë ekip. Ama në momentin që erdhi humbja e parë, humbja e dytë edhe vetë Sheje ka pranuar. Edhe vetë Sheje ka pranuar, nëse ne nuk reagojmë në ndeshjen e tretë, atëherë ne marrim ta të pjetën dhe pikërisht kështu ka ndodhur. Edhe për shkak sepse ky grup lojtarësh nuk, lojtarë të rinj ne kanë të vështirë për të reaguar në kohën e duhur dhe në skuadrat e duhura, me sa duket. Jo vetëm aq, por arritën të u krijuar një tjetër mentalitet Tonin. Skënderbeu ka pasur një mentalitet fituesi. Më pas lojtarët u përshtatën me mentalitetin e humbjes. Humbëm këtë javë, fakt se edhe po humbën edhe javën tjetër nuk ka gjë. Pastaj ishte tetë vështirë për të reaguar e për të ardhur tek ajo. Sigurisht. Pra se kemi fituar vetëm pak ditë më parë, ose më saktë javën e fundit të këtij sezonit, kemi fituar në shtëpi me ekipin e Flamurtarit pas një ndeshje teje të bukur. Ndeshja rradhës me ekipin e Tiranës. Si e mendoni? Tani unë dua prapë të ndalem, domethënë te kjo. Shpresoj shumë që të jemi i gabuar, domethënë në këtë mendim, por që besoj që Skënderbeu, siç e thash edhe pak më parë, do jetë një po dhe një jo. Unë nuk besoj, domethënë nuk mund ta them me siguri që Skënderbeu do ndalet në këtë ndeshje apo do humbas, por duke qenë se Tiranës i duhen patjetër pikë, duke qenë se është një situatë kritike dhe rrezikon seriozisht rënien nga kategoria, besoj se Tirana do të luftojë më shumë në këtë ndeshje dhe kanë ndoshta një arsye më madhore për ta fituar. Nga ana tjetër edhe Skënderbeu synon në Europën dhe një fitore do ta ngjiste ndoshta do të jepte atë vendin në klasifikim që do t'i siguronte Europën, por që personalisht e shikoj shumë të vështirë si transfer dhe nuk besoj se Skënderbeu ndoshta do të arrijë një rezultat pozitiv. Saro, kjo ndeshja e Tiranës, tjetër histori nga ajo çfarë pam tek fitore me Flamurtarin në shtëpi? Sigurisht që po, do të jetë një ndeshje në transfer Tonin, një ndeshje delikate. Kujtojmë që Tirana ka ditur të na marrë gjithmonë pikë në këtë sezon, ka ditur të na mund edhe në fazën e tretë në shtëpinë tonë. Do të jetë një ndeshje që
Kam përshtypjen se pesha e presionit do të jetë shumë e madhe për të dy ekipet, ndryshe nga sa ishte kjo ndeshje me Flamurtarin. Flamurtari vinte me një sër mungesash në këtë ndeshje, ndërsa Tirana do të jetë gjitha e fokusuar në arritjen e objektivit. Absolutisht, sepse një hap fals me sigurisht bardhë blut nuk mund t'ja lejojnë vetes të bien 2 herë brenda 3 sezonesh në kategorinë e parë dhe kjo ata i bën që të motivohen dhe të xhirojnë me ritme më të shpejta. Skënderbeu në krahun tjetër, unë shoh edhe pak ndikimin e kupës tonin Froku që ka stepur disi ecurinë e Skënderbeut në kampionat. Sa do të pyesem, fal, më ale kisha bërë gati pyetjen për Pranjasin. Skënderbeu në Evropë ka 2 rrugë. Më shkurtër, më mundur, është ajo e kupës si e kampionatit, sepse edhe vetë Saro e preku pak. Në fakt, për mendimin tim besoj që rruga më arritshme në Kupat e Evropës është rruga nga kampionati, duke qenë se duke marrë parasysh edhe ndeshjen e parë, domethënë aktin e parë me Kuksin që Skënderbeu është mundur, besoj që do ta ketë të vështira të përmbysjen, pavarësisht se do luajë në Korçë para tifozëve dhe në stadiumin e vet. Por që besoj që rruga më e thjeshtë për të arritur Europën tonin do jetë nga kampionati, duke qenë se nëse ndeshja me Tiranën mund të kalohet, domethënë nëse lojtarët shtrëngohen dhe të marrin një rezultat pozitiv ndaj Tiranës, pastaj besoj do ta kenë më të thjeshtë për të kapur vendin e tretë në klasifikë. Saro, ndanin të njëjtin mendim me Pranjasin? Besoj se Enea kur thotë është rruga më e thjeshtë nga kampionati ka parasysh edhe atë 3 pikshin në tavolinë që fitojnë në javën e fundit ndaj Kamsës. Më pas para saj ka një ndeshje me Luftëtarin në shtëpi, ka një transfert në Kukës, ka ndeshjen me Teutën dhe ndeshja e kësaj jave me Tiranën, pra i mora në rend kronologjik nga fundi. Unë besoj se është kupa më e thjeshtë Enea. Sepse mjafton një fitore, përveç rezultatit 3-2 që kualifikon Kuksin, mjafton një fitore e Skënderbeut me një gol e 0 dhe ne jemi në finalet të kupës. Më pas presim se kush do të shortohet në kupë nga përballja tjetër mes Tiranës dhe Luftëtarit. Të mundohemi të jemi të përqendruar në kampionatin kur kupën e kemi kaq afër dhe objektivi është realisht i mundur, unë e shikoj ndoshta atë themrën e Akilit tek Skënderbeu. Tirana nga ana tjetër unë e shoh shumë të motivuar dhe kam përshtypjen se Skënderbeu del pa pikë në këtë transfert. Unë u bazova te ndeshja e parë në fakt me Kuksin, e duke qenë se Skënderbeu ka humbur në atë ndeshje, besoj do jetë shumë e vështirë përmbysja. Aq më tepër sigurisht kemi humbur. Kuksi dhe me një president ambicioz që do patjetër një trofe. Duke qenë se Kuksi u dorëzua në kampionat, do besoj që gjithë synimi i Kuksit këtë sezon është fitoj Kupën e Shqipërisë. Kjo besoj se ja vështirëson akoma më shumë. Po kjo nuk do thotë se presidenti gjithë mund të jetë ambicioz sa të doj, por aq përgjigjet e ekipit të mos harrojmë që me të vërtetë humbi Skënderbeu 2-1 në ndeshjen e luajtur në Kukës për kupë, por në 30 minutat e fundit kemi pasur shumë më shumë raste për të barazuar takimin. Ka qenë vetëm ai 20 minutësh i fillimit, goli i shënduar nga Reginaldo, unë kam dyshimet e goli i dytë i shënduar nga Vasil Shkurtaj dhe më pas Kuksi nuk tregoi asgjë në fushë. Të jemi realist, Kuksi këtë sezon nuk ka treguar potencial. Edhe unë jam me mendimin që Kuksi nuk është se ka ndonjë nivel shumë herë më të lartë se Skënderbeu. Ka disa lojtarë në përbërje më cilësor se Skënderbeu, sidomos në repartin e sulmit, por që diferencat nuk është se janë kush e di të mëdha dhe ta themi që Kuksi e ka të sigurt. Unë e thash dhe më përpara që do jetë shumë e vështirë për Skënderbeun, duke qenë domethënë vetëm për arsyeën e vetme që Kuksi është i gjithi me synim te Kupa e Shqipërisë për ta fituar, për të shkuar deri në fund. Kjo besoj do t'ja bëj pak më të vështirë punën se ç'duhet dhe besoj, sipas mendimit tim, rruga më e lehtë për në Kupat e Evropës do jetë nga kampionati, pasi siç i mori Llazi me radhë ndeshjet nga fundi, sidomos ato 2 ndeshjet e fundit ku 3 pikët me Kamsën janë të sigurta dhe një ndeshje brenda me Luftëtarin. Xhirokastra në vetvete lufton edhe për mbijetesën, duhet ta kemi parasysh. Duhet kemi parasysh. Mund ta ketë siguruar rrethanat edhe për Xhirokastra deri në këtë fazë. Po, mund ta ketë. Pra mbetet një thik me 2 presa, por të mos pretendojmë nëse ne nuk mundim Kuksin në shtëpi, të mos pretendojmë se u t'i marrim Kuksit pikë në kampionat në transfert, Ja, është edhe diçka e tillë. Unë personalisht, sigurisht mendimi është personal gjithmonë, unë e shoh më të thjeshtë rrugën që të çon në Europë nga Kupa për Skënderbeun. Nga Kupa edhe për vetë faktin se Kupa në vetvete është një trofe dhe lojtarët, por edhe klubi e do. Edhe paneli jon, por edhe tifozët, edhe ato që janë duke ndjekur në këtë moment në këtë emision të përjavshëm të televizionit shoqëtar për në emisionin Konak. Presin Evropën të bindur që Skënderbeu do luajë në Evropë. Kas mendoni se do t'jap pas një jave mendim pozitiv për Skënderbeun për Pranjasin?
Tani në Korçë, e gjithë Korça po zjen, edhe unë mesashon në për komentet që bëjnë tifozët e Skënderbeut në rrjetet sociale dhe te faqja ime kryesisht janë të gjithë me mendimin që Skënderbeu do të dalë faqebardh në kast, pasi argumentat e kast kanë qenë qesharake, si mund ta thuash, domethënë nuk kanë fakte që ta dënojnë këtë ekip. Dhe unë personalisht shpresoj shumë që të vi vërtet ai vendimi pozitiv, edhe pastaj ekipi të marrë atë dritën jeshile për të vazhduar punën i qetë, pa pasur një kokë mbrapa, një stymë mbrapa, dhe të ecë drejt Evropës ashtu siç bëri sezonet e kaluara. Saro, ndofta për herë të parë e them se në një takim që kam pasur përpara ndeshjes me flamurtarin, me presidentin e ekipit të Skënderbeut, zotin Ardian Takaj, ai la për të kuptuar, u shpreh qartë, prerë, kur tha se diçka fshinte. Jo, nuk dua t'i shkoj këtij kraut. Deri në fund do ta çoj pafajësinë e ekipit të Skënderbeut. Ne në kas kemi kërkuar o 0 dënim ose atë çfarë kanë dhënë ata. Ne nuk kemi ndërmend të tërhiqemi pa quar Skënderbeun pafajshëm deri në të gjitha organet gjyqësore të këtij kontinenti të vjetër që quhet Evropë. Sigurisht është. Çfarë, pra, pyetja ime është kjo. Kur është shprehur kështu, çfarë ka dashur të thotë? Tonina, Taka e ka thënë që në krye të erës. Sepse çështja penale, Saro, unë nuk e di një. Nuk është thjesht vetëm administrative. Është penale. Në kuptimin që është i akuzuar drejt për drejt për trukim ndeshjesh. Sigurisht se trukimi është vepër penale. Është vepër penale, pra nuk kemi të bëjmë. Pra për herë të parë unë e kam dëgjuar, e kisha dëgjuar larg informacion shumë i saktë. Është çështje penale, pra Skënderbeu po gjykohet penalisht, nuk po gjykohet në rrugë tjera. Okej, atëherë ky informacion që ju sapo më dha tonin dhe me të vërtetë, domethënë edhe unë nuk e kisha idenë se ishte çështje penale, më le të kuptoj se në rast se Skënderbeu po e marrim shembull, në rast se Skënderbeu dënohet, atëherë kur është shprehur dhe Komisioni i Etikës dhe Disiplinës pranë UEFA-s, por edhe Komisioni i Apelit pranë këtij organizmi ndërtar të futbollit botror, është shprehur penalisht. Pra 10 vjet ekip i papërshtatshëm për të luajtur në Evropë dhe 1 milion euro gjop. Në vërtet të falenderoj për informacionin tonin, nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë deri më sot që ishte çështje penale. Gjithsesi, kjo më bën të mendoj dhe të bindem gjithnjëherë më shumë pse Takaj që në krye të erës, që kur është dhënë ky dënim, i shkonte gjithmonë kraut që ne do ta ndjekim deri në fund, do ta ndjekim deri në shkallën e fundit për të kërkuar zerim të gjithë dënimit që ka dhënë UEFA. Mund të them se mbas kas vetëm gjykata federale supreme mbetet në Zvicër. Deri aty unë do ta çoj çështjen o e kthejmë Skënderbeun të pastër, të pafajshëm siç është, ose unë do ta çoj në të gjitha organizmat e gjykimit juridik evropian. Shko, Tonin, është më shumë një çështje nderi ndoshta kjo e të kaluarit të çështjes në gjykatën federale supreme në Zvicër. E them këtë sepse ka pasur edhe një precedent të mëparshëm, një tjetër klub futbolli në këtë gjykatë, është klubi i Boavistës në Brazil dhe Botafogo, në Brazil, dhe ka 7 vite që ende nuk i ka ardhur data e gjykimit. Pra, kjo është më shumë një çështje nderi se sa një çështje për ta rikthyer Skënderbeun më shpejt se sa ky dënim ditëveçar. Është cënuar se tepërmi imazhi i kësaj skuadre është cënuar në maksimum. Sigurisht. Të paktën për të folur me këmbë në tokë dhe të paktën nga burimet që kemi, optimizmi në kampin Bardhaku që është maksimum, duke përfshirë edhe presidentin Taka, i cili unë e kam takuar 2 ditë para ndeshjes me flamurtarin, ditën që ai erdhi në Korçë për të marrë pjesë në stërvitjen e ekipit, për ta ndjekur nga afër, më ka thënë që kam shumë për të folur, por po pres vendimin dhe më pas do të shpërthej. Pra, ky shpërthim i Takajt mua më la të kuptoj diçka që në kasa kemi mbyllur tani, do merremi me të gjithë ata që kanë çuar këto letrat anonime. Po dhe tashmë, ajo çfarë presidenti Takaj lindte për të kuptuar, kishte të bënte me atë që tashmë ne dim edhe kush dhe nga sa nga Shqipëria, edhe kush nga Shqipëria është marrë me Skënderbeun. Saro, Prenjasi, e mbyllim këtu këtë pjesë të parë pra të emisionit Konak, kalojmë në një moment të reklamët dhe rikthehemi përsëri në studio në këtë emision të drejt për drejt. Jafa Champion, nga natyra ndër breza.
dhe një qika. Princ kafe turke. Gjeje princin. Jemi rikthyer në studio dhe jeni duke ndjekur emisionin Konak në televizionin Sot 7, një emision ky drejt për drejt. Në studio së bashku me mua janë të dy gazetarët e njohur sportiv, Lazi Saro nga njëra anë dhe Enea Prajesi nga ana tjetër. Në pjesën e parë të Konakut ne kemi diskutuar për Skënderbeun, ndërkohë që tani do kalojmë tek Pogradeci, skuadër e cila duket se përfundimisht nuk është atje ku duhej, por është renditur diku në vendin e 6, vend të cilin nuk e meriton. Them kështu, nisur nga fakti që skuadra duke pasur në përbërje futbollistë me shumë përvojë në këtë kategori, por edhe në kategorinë superiore, një pjesë e mirë e tyre kanë luajtur, meriton të më shumë, nëse skuadra do të kishte bërë më pak kujdes në veçantë në ndeshjet në transfer. Saro, si e keni parë Pogradecin në këtë sezon? Tonin, mund të them se Pogradeci ka qenë një ekip i cili është përqendruar më shumë për të qenë ato vendet e qeta të renditjes, nuk ka pasur objektiv madhor kalimin në një kategori më sipër, edhe për shkak të diferencave që kishte të ndjeshme me dy ekipet kryesuese, Besa nga njëra anë, por edhe ekipi Bylesit nga krau tjetër. Ka qenë disi më i veçuar nga këto, por është kujdesur gjithmonë që të bënte ndeshjet e veta pozitive për të qenë në vendet e qeta. Ka një trajner si Festin Fetollari, i cili e di shumë mirë punën e vet, e di se ku duhet të punoj me këta futbollist. Ka një grup që i ka prej shumë vitesh pjesë e Pogradecit, pra janë përshtatur me këtë, kanë luajtur me këtë grup prej vitesh dhe sigurisht që e njohin mirë bazën, e njohin mirë terrenin, njohin mirë gjithçka. Në këtë kontekst mund të them se Pogradeci ishte ekipi që ndoshta nga dy ekipet e tjera, Besa në një krah dhe Ballshi në krahun tjetër, mund ta shikja në pjesën e sipërme të renditjes, pra në pjesën e parë të renditjes. Presi, cili është mendimi juaj? Në fakt, në këtë linjë jam dhe unë, pasi jam e mendimin që Pogradeci është gjithmonë në çdo kampionat një nga ekipet më të mira të kësaj kategorie dhe të grupit ku bën pjesë. Në këtë sezon ka qenë fati keq i Pogradecit që ka pasur dy rival të vështirë dhe nuk ka mundur dot që të jetë në atë treshen e parë, domethënë që të rivalizonte deri në fund për gjitjen në Super League, por Pogradeci është gjithmonë aty tani dhe në fakt në këndvështrimin tim besoj që një nga defektet kryesore të këtij sezoni për Pogradecin ka qenë agresiviteti në repartin e sulmit, ndryshe nga sezonet e kaluara. Pasi kujtojmë që Pogradeci vjet, dhe sidomos par vjet ka qenë pretendent deri në javët e fundit për të ngjitur, kurse këtë sezon personalisht ja ve fajin, domethënë reparti fajin është pak fjalë e rëndë, domethënë, por që peshën më të madhe të sezonit e ka përgjegjësinë më të madhe të mos përmbushjes. Ka çaluar disi në repartin ofensiv, domethënë kjo besoj se ka qenë pika e dobët e këtij Pogradecit të këtij sezoni. Fakti që është e vështirë sot për të kaluar në kategorinë e më të mirëve, në kategorinë superiore nga kategoria e parë, nisur nga fakti siç thatë edhe ju, Saro, se Pogradeci duke pas në grup e dy ekipet e tilla me pretendime shumë herë më të mëdha si Kavaja dhe Ballshi pra Bylys, do ta kishte të vështirë. A mos ka qenë një mendje e fjetur kështu për ekipin e Pogradecit? Ne nuk dalim nga kategoria, por edhe nuk kalojmë në kategorinë superiore. Besoj se po, kjo mund të ketë qenë ajo që ndoshta ka qetësuar ose ju ka fjetur mendjen drejtuesve të klubit liçenor, por edhe vetë trajnerit Festin Fetollari që pretendimet madhore janë ndoshta të paarritshme për ekipin e Pogradecit. Duke pasur ekipe të tjera si Ballshi, si Besa, por edhe deri diku Lushnja, Ignatia, pavarësisht se edhe Apolonia, pavarësisht se janë renditur edhe këto në gjysmën e dytë të grupit të dytë të kategorisë së parë, bën që Pogradecin të kujdeset të ruante atë mezin e ardhë dhe pikërisht aty e shohim edhe 2 javë nga fundi i kampionatit, Pogradeci atë vend po mban mezin e ardhë të klasifikimit, pra është në vendin e parë të gjysmës së dytë të kampionatit. Prajesi, ju jeni pranishëm në të gjitha stadiumet, në të gjitha ndeshjet e futbollit e luajtur. Dua të kaloj tek një problem që hasët tek klubi i futbollit e Pogradecit. Shërbimi mjekësor në Korçë, po shkoj në Korçë. A vjen nga Spitali Rajonal i Korçës ambulanca me stafin mjekësor me gjithë? Sigurisht. Në Korçë? Po. Po, sigurisht. A duhet të vinë kështu në të gjitha stadiumet e vendit, pra spitalet
urgjencat, apo si e kanë shërbimin spitalor apo të urgjencave, qytetet apo Mundsoj dhe ndihmën e shpejtë në një ndeshje. Në fakt, jo vetëm në te Pogradeci që është ekipi kategorisë së parë, por jo, po them se dua dalë te Pogradeci, po. Është rregull që pa praninë e ambulancës dhe stafit mjekësor në stadium që vihet në dispozicion nga spitali, ta saktësojmë. Pa këtë është atë. Nuk nëse nuk janë në dispozicion, nuk duhet fillojë ndeshjen. Delegati nuk duhet ta fillojë ndeshjen. Sara, më shpjegoj pak më mirë? Sigurisht që po tonin në asnjë vend të botës, ndoshta edhe në kampionate që nuk janë të njohur zyrtarisht nga FIFA dhe nga UEFA, nuk është kategorikisht e përjashtuar mundësia që një ndeshje futbolli të fillojë pa qenë prezente dy mjetet kryesore të ndërhyrjes së parë, zjarrfiksja dhe ambulanca spitalore. Pra shërbimi spitalor mundsohet nga spitali i qytetit ku luhet ndeshja. Ne kemi luajtur në Elbasan Arena, ndeshjet e Europës, të Europa Ligës. Nuk e ka sjell Skënderbeu me vete autoambulancën dhe shërbim mjekësor, por e ka vënë në dispozicion spitali i Elbasanit. Ne kemi luajtur në Shkodër, Kombëtarja e Shqipërisë luan në Shkodër, nuk e merr nga Tirana autoambulancën, por e çon Shkodra, Spitali Rajonal i Shkodrës. Pra, është një regulator i tillë që përcakton qartazi. Federata Shqiptare e Futbollit ka një akord me zyrën e zjarrfikseve, me spitalet rajonale, që në çdo ndeshje të vënë në dispozicion ambulancën, një mjek, një infermier dhe kutinë e ndihmës së shpejtë. Në rast se gjendja e futbollistit të dëmtuar paraqitet e komplikuar, atëherë bëhet transportimi i tij drejt spitalit ku luhet ndeshja për të dhënë një ndihmë të specializuar. Por që kjo është një rregull që ekziston në të gjitha stadiumet e Shqipërisë përveç së Pogradecit. Atëherë që se bëjmë gjithë këtë sqarim, si ta kuptoj faktin që titullari i spitalit të qytetit të Pogradecit nuk pranon të çojë këtë shërbim spitalor, ambulancën, mjekët, infermierët, kutinë e shpejtë që aty të gjitha ato në një ndeshje zyrtare të Pogradecit. Tonin më duket e çuditshme, më duket shumë i çuditshëm ky fakt. Ne kemi qenë edhe së bashku në stadiumin Gjergj Kyçyku të Pogradecit dhe kemi parë që stafi mjekësor paguaj nga klubi, pra angazhohej nga klubi, është i paguar nga klubi. Një fizioterapiste që bën dhe mjekën, ka një infermier që paguhen nga klubi, ndërkohë që klubi në kushtet e tilla të mungesës së një ambulancë dhe stafit mjekësor nga ana e spitalit të Pogradecit është i detyruar të blente një ambulancë, ta blente vetë, pikërisht e cila vendoset aty një shpenzim i tepër, një zë i tepër që mund të përdoresh për diçka tjetër, që të shërbente me të vërtetë ekipit të futbollit të Pogradecit se sa shpenzuar për këtë. Ndoshta unë nuk jam në dieni se si funksionojnë kërkesat në këtë pjesë, sepse të thash është rast unikal ky që po ndodh me Pogradecin, por duhet të jetë regulator federata në këtë mes, të paktën për mendimin tim. Federata duhet të jetë klubi Pogradecit bën një kërkesë zyrtare në federatë dhe më pas federata në marrëveshjen që ka arritur me spitalet rajonale të Shqipërisë në një farë mënyrë detyron, nëse mund të jetë fjala e duhur, detyron spitalin e Pogradecit që të çojë autoambulancën. Por ju preja si është ky lek? Në fakt nuk besoj se merret federata më shumë me pjesën e spitalit dhe ambulancës. Është sektori garave ne. Por dakord, por besoj që është përgjegjësia e klubeve që ta sigurojnë këtë. Pogradeci pas ka zgjedhur mënyrën për ta siguruar privatësisht, por duhet, domethënë, është vërtet rast është obligimi i një spitali që të sigurojë. Sara, më fal. Ajo çfarë bën një klub ka të bëjë me shkresë zyrtare, ku i bën në dije se në këtë datë, në këtë orë, luhet kjo ndeshje, shkresë e cila shkon drejt spitalit rajonal të Korçës për nga ana e zyrtarëve të klubit sportiv Skënderbeu, të Devollit, të Maliqit, të Kolonjës, po them, të Pogradecit, pra shkon njëra shkresë shkon drejt spitalit dhe shkresa tjetër shkon drejt komisariatit të qytetit ku luhet ndeshja. Pra, kaq mjafton që të ketë angazhim mjekësor nga njëra anë dhe angazhim policor nga krau tjetër. Gjithsesi, e kalojmë pra unë më tepër e kisha kështu. Duke qenë se pjesa më e madhe e futbollistëve të Pogradecit kanë 10 vjet që luajnë me këtë skuadër. A mendoni se në këtë sezon shkoj bosh, sezonin tjetër, a mund të kemi pretendime nga skuadra pogradecare për të kaluar në kategorinë superiore? Sigurisht që mund të ketë, pasi edhe unë domethënë mendoj që ky ka qenë një sezon më shumë testues nga ana e drejtuesve të këtij ekipi, pasi me ndoshta 2-3 përforcime të mira në
verë, besoj që Pogradeci sezonin tjetër mund të jetë seriozisht një pretendent për të kapur kategorinë superiore. Madje mund të bëj edhe një sugjerim për ekipin, pasi e kanë edhe një djalë të tyrin, Albi Çekiçin, i cili ka ndërprerë kontratën me Besën e Kavajës për arsye personale. Ai ka deklaruar që do shikoj të vazhdoj jetën time jashtë me futboll ose pa futboll, por që Albi është nga sulmuesit më të mirë të kategorisë të parë në vend, edhe besoj që do t'i bënte shumë punë Pogradeci, sidomos për sezonin tjetër. Sara? Ne aprejna si në versionin drejtor merkatoje. Është me të vërtetë e goditur, është me të vërtetë e goditur, është nga futbollistët më të mirë të kategorisë së parë, të paktën në grupin B, dhe me të vërtetë ishte një sugjerim, unë të isha si drejtues të Pogradecit do t'ja vija veshin. Ishte sugjerim. Është rritur në skuadër. Atje do të dilja. Është rritur me këtë ekipë, e njeh shumë mirë terrenin, e njeh shumë mirë ambientin e këtij klubi. Tonin, unë shoh diçka tjetër, ndryshe nga Enea, më pëlqen të ndalem tek formati i kësaj kategorie. Përderisa formati do të jetë i ndarë në dy grupe dhe më pas dy fazave do të përgjysmohen pikët dhe do të ndahen sërish dy grupet e tjera brenda grupit, unë e shoh shumë të vështirë për ekipet e tjera që të pretendojnë të dalin në kategorinë superiore. Sipas jush mund të ishte Është një format i zgjedhur i adoptuar keq nga Belgjika. Belgjika e ka të përdorshëm këtë format në kategorinë superiore. Por ka cilësi tjetër, e ka të përdorur në kategorinë superiore, që i ndan zona europiane e Championsit, zona europiane dhe më pas zona e rënjes, ndërsa në Shqipëri e përdorin për kategorinë e parë. Unë them se do të ishte më mirë të luanin me dy grupe, grupi A Veriu dhe grupi B Jugu, për të pasur më pak shpenzime për ekipet, dhe kampionati të vazhdonte kështu deri në fund. Nuk kemi pse përgjysmojmë pikët apo i heqim pikën njërit ekip. Të vazhdohet me pikët e tyre. Me pikët e tyre, me një kalendar të adoptuar në mënyrë të rregullt, dhe gjithçka është të ftojë më i miri në fund. Këtu kemi përfunduar edhe këtë pjesë të dytë të emisionit Konak. Reklam, rikthehemi përsëri në studio. O Genti, të lutem, unë fola. Tani nuk ka, i thash takut, nuk ka pse rin gjatë tek pull, asaj, as dalun, kur rën duke fol. Dhe duke u drejtuar këtyre, më mirë kalo plan 3. Se sa të blesh mu plan tek në studio. Plan 3, sepse jam më mirë mu kur flas unë, me ler plan 3, sepse janë edhe këto në bisedë. Mos i ler gjatë as gjatë. Thyje me një plan 3 ndaq. Në arti po punojmë duke ti ka edhe këto dysh. Pra, mos e ler. Po pra, ti nëse shikon plan 2, thyje nga plan tek se shkon shumë gjatë prënjësi, dhe shkon shumë gjatë sa plan tek. Thyje nga i qip. Derisa mos jep planin. Ndërkohë. Okej. Se bëra me dur njërë, 2, 3. Po e kuptoj se i kalon njëra ti njërë. Po pra. A ka shumë reklam jo? Vetëm një operatore, s'ka faj. Okej. Mbyllë derën. Pa flishtyje po këtë. Le që do dalë djalë Nikol. Jemi rikthyer në studio. Jemi në këtë emision të drejt për drejt, pra në televizionin Sot 7, emisioni Konak, dhe jemi në studio së bashku me dy gazetarë sportiv, Lazisaru dhe Enea Prenjasi. Kemi kaluar kështu Skënderbeun, kemi kaluar kështu Pogradecin dhe kemi ardhur te kategoria e dytë. Kemi ardhur te kjo kategori edhe për faktin sepse ka qenë duket bukuria e këtij sezonit në Juglindje me dy skuadra që të paktën në fazën e parë, Maliqe nga njëra anë dhe Devolli nga ana tjetër së bashku me Shkumbinin, tre ekipe që kërkonin fort kalimin në kategorinë e parë. Po në fakt pas asaj ndeshje të fituar në shtëpinë e maliqarëve nga ekipi i Devollit, duket se maliqarët janë stakuar e Devolli në kërkim të kategorisë së bashku bashku me Shkumbinin. Por tashmë është Devolli në krye të renditjes. Saro, si e mendon këtë ecuri këtë fund të kampionatit të këtij sezonit të kampionatit për këtë kategori sportive? Tonin, është lajm i mirë. Është lajm i mirë që Devolli është në vendin e parë të kategorisë së dytë. Është një ekip që ka ditur të përveç disa gabimeve, ato ndeshje që ka barazuar, ka ditur të ruaj një ritëm, një hap që askush në Shqipëri nuk e ka ruajtur, është ekipi vetëm që nuk ka asnjë humbje, dhe më vjen mirë që është aty ku i takon. Them se edhe në javët e mbetura, në 3 javët e mbetura, Devolli nuk do të gabojë, ka pritur kaq shumë këtë vend të parë, por tani dua të shoh
dhe mezi po e pres ndeshjen e javës së ardhshme për të parë se sa e mban Devolli presionin. Sepse deri në një javë më përpara i gjithë presioni ka qenë tek ekipi Shkumbini, sepse ishte ai që kryesonte kampionatin. Devolli e ditë nga pas, fitonte ndeshjen e saj, shikonte nëse gabonte Shkumbini apo jo, kurse Shkumbini ishte në presion gjithmonë të kundërshtarit, gjithmonë një pikë larg, kalon tek ekipi Devollit. Në këto 3 ndeshje të fundit presioni është i gjithë mbi ekipin e Devollit, por që nisur nga kalendari kam përshtypjen që do ta ketë më të lehtë për ta përballuar. Kalendari është i favorshëm tonin, por presioni është 2 fish më shumë tashmë te Devolli, sepse ky presion kur kalendari është i tillë. Atëherë kalendari është i tillë, Shkumbini është një pikë larg. Po. Shkumbini është një pikë larg dhe është një ekip që është pretendent, kur ka nisur kampionati ishte pretendenti absolut për të kaluar në kategorinë e parë. I tillë ka qenë. Sigurisht. Por është edhe presioni tjetër që vjen nga një faktor tjetër. Devolli kishte gjithë kampionatin, ne do jemi në vend të parë në fund, ne do jemi në vend të parë në fund, ne do jemi. 3 javë nga fundi e mori vendin e parë. Duhet ta mbaj. Ky është presioni që është i shtuar, i akumuluar më shumë. Ekipi i Shkumbinit nisur nga fakti që luan edhe një ndeshje jashtë fushës vet, luan me ekipin e Alpetrol. Do ta ketë shumë herë më të vështirë se sa e ka ekipi i Devollit. Në fakt unë kam pritur gjatë gjithë kampionatit kalimin e Devollit në vendin e parë të klasifikimit dhe por unë ndryshe nga Llazi nuk jam me mendimin që do ketë presion në këto 3 javë. Normalisht është një lloj përgjegjësie sepse ai vendi i parë duhet mbajtur, por që besoj dhe jam i mendimit që do di si ta menaxhoj situatën, sigurisht duke patur një trajner në krye të ekipit si Stavrinica, kjo e bën akoma më të lehtë pjesën e menaxhimit të presionit. Edhe unë këtë mendim jam. Ai normalisht i ka kaluar këtë situata shumë herë përpara. Ti kishe shumë mirë kur thej që do ketë presion, por është presioni i çështjes që tani e ka pak të vend dhe duhet ta mbaj deri në fund tena. Nuk po i heq asnjë merit. Do di si ta menaxhoj, këtu e kam. Nuk po i heq asnjë merit Stavrinicës që ka bërë një punë të shkëlqyer gjatë gjithë këtij sezoni që kur ka ardhur në vend të Ardiana Bazajt në stolin e Devollit edhe deri më tani. Por që erdhëm tek Abazaj, është një nga specialistët më të njohur të qytetit të Pogadesit. Më duhet të them dhe duhet ta theksojmë, është një punë e shkëlqyer që ai ka bërë me këtë skuadër, duke filluar nga faza përgjegjëtore, sigurisht edhe në fazën e parë. Prandaj ka mësuar kurrë rrethanat sepse është larguar nga kjo skuadër, por mua ka pak rëndësi kjo pjesa fundit, por është shumë e rëndësishme faza përgjegjëtore dhe seleksionimi dhe plotësimi i të gjithë grupit që ka bërë Abaza. Mban firmën dhe vujën. Padyshim, jo më kot e citova sepse duhet japim meritën, po flasim që ka ardhur Stavrinica dhe ky ekip është aty ku është, po jo, fillesa është Ardiana Bazaj. Ardiana Bazaj ka lënë këtë projekt në mes, e mori Stavrinica, e mori slogu për disa ndeshje, e mori Stavrinica me të njëjtin grup dhe e çoi këtu ku është. Por që në fund të fundit luajnë futbollistët, nuk luan Stavrinica dhe presioni është i gjithë mbi ta. Kishin kaq javë që e prisin, ne do të jemi në krye, ne do të jemi në krye. Ja ku janë. Të shohim se sa do ta mbajnë. Unë shpresoj që në fund të kampionatit të jetë Devolli ai që do të dalë në kategorinë e parë si fitues i kategorisë së dytë. Megjithëse dhe nga vendi i dytë, edhe nëse Devolli do të ishte në vendin e dytë, jam i bindur që Devolli do të ishte ekipi që të shkonte në kategorinë e parë. Është i pamohshëm fakti që do ketë presion këto 3 javë, nuk e absolutisht duket të dyja skuadrat janë i bindur do të luajnë të gjithë. Jam i mendimit që do ta menaxhoj dhe përmendet edhe Titonin që Shkumbini ka një ndeshje shumë të vështirë me Ballal Petrolit. Dhe kjo e bën akoma më të lehtë rrugën e Devollit drejt kategorisë së parë. Ajo që tonin mua më ka shqetësuar këto kohë është se Devolli po bën gabimet që deri dje i bënte Maliqi. Pas marrjes së vendit të parë, të gjithë futbollistët kanë dalë me statuset në rrjetet sociale, kanë festuar në qendër të qytetit sikur kampionati mbaroi mbas asaj ndeshje dhe nuk kishin më ndeshje për të luajtur. Kësaj trembem. Lojtarët kanë filluar të ngarkohen emocionalisht me faktin që janë në vend të parë dhe kalojnë direkt në kategorinë superiore, në kategorinë e parë, më falni. Saro, duke qenë këtu dhe ju folët për një projekt që Abaza e ka filluar me Leoni, me qëse jemi në televizionin sot shtatë, jemi në Pogradec, me Leoni edhe njërë tjetër të them fjalët më të mira edhe për një drejtor teknik si Anes Tibinishi, i cili së bashku me Abazën kanë qenë 2 arkitektët e ndërtimit të kësaj skuadre, nuk duhet harrojmë. Kanë qenë në momentet e fundit që të 2 këto persona kanë arritur të tërheqin ndofta futbollistët më të mirë që luajnë sot me ekipin e Devollit, të tërheqin nga Maliqi, të mos harrojmë bërë një dëm sportiv. Sigurisht e ka pe mjaft mirë tonin të mos harrojmë që deri në pak momente para se të fillonte kampionati, qoftë Moçollari ashtu edhe Rapo
po stërviteshin në Maliq. Absolutisht. Ka qenë ndërhyrja e Ardian Abazajt, ka qenë ndërhyrja e Enesti Binishit, që ata të dy shkuan dhe janë pjesë e Devollit dhe janë ndër lojtarët më të mirë të këtij ekipi. Kështu, projekti nuk quhej i plotësuar. Padyshim. Prejësi, me pak fjalë, çfarë ndodhi me Maliqin? Është ajo që sapo e ceku Llazi që Maliqi këtë sezon më shumë është marrë domethënë me futbollin jashtë fushës se sa brenda fushës. Maliqi ka bërë një nisje fantastike tonin, edhe ka qenë vërtet ekipi më favorit nga madje ndoshta edhe se vetë Shkumbini për të ngjitur në kategorinë e parë, pasi ka pasur gjitha kushtet financiare të siguruara nga presidenti Gzim Topçiu për ta patur këtë mundësi. Lojtarët e Maliqit, dhe unë besoj që ka qenë kryesore mungesa eksperiencës edhe në stafin drejtues, por edhe te një pjesë e futbollistëve, cilët janë të rinj. Maliqi është një ekip me futbollistë shumë të rinj në moshë. Ka gati gjysmën e ekipit në 21 vjeç si lojtar, dhe besoj që kjo ka qenë arsyeja kryesore, mungesa e eksperiencës që Maliqi dështoi sërish edhe këtë sezon që të ngjitej në kategorinë e parë. Sara, jeni të njëjtin linjë apo keni? Jo, më duhet të konfirmoj disa fakte që Enea i përmendi. Sigurisht kryebashkiaku Gzim Topçiu, që është edhe njërazi presidenti i ekipit të futbollit të Maliqit, mbështetjen e ka dhënë maksimale. Ashtu siç e ka dhënë edhe Blegjon Allbati, madje mund të ketë vënë edhe shumë herë më shumë në dispozicion të këtij ekipi nga fondet e bashkisë. Ka qenë një ekip i mirë paguar gjatë gjithë sezonit, një ekip që ndoshta edhe në kategorinë e parë e lakmojnë financat e ekipit të Maliqit, por duhet të them se zgjedhja nga stafi teknik, dalim sërish tek Nesti Binishi dhe Ardian Abazi, që zgjedhja nga stafi teknik nuk ka qenë ajo e duhur. Maliqi për mua nuk ishte ekip cilësor. Maliqi nuk ishte ekip që të krahasoj as me Devollin, as me Shkumbinin në këtë sezon. Maliqi kishte lojtar të rinj, ndoshta me të ardhme, por lojtar që nuk mund të bënin ballë dot kampionatit. Maliqi kishte një fushë ku nuk mund të luaj dhe financat e sigurta. Të gjitha këto e çuan Maliqin deri atje sa të ishte pretendent deri në javën e 20 dhe më pas në përballjen direkt me Devollin dole në pa të gjitha defektet e këtij ekipi. Dole në pa të gjitha defektet, dole në pa mundësia e këtyre lojtarëve. Unë nuk kam parë në ndeshjen me Devollin, unë nuk kam parë Maliqin të rrezikonte një portën e kundërshtarit. Devolli e bëri shumë mirë në pjesën e parë, u mbrojt më pas në pjesën e dytë. Kemi qenë të dy së bashku në stadium në ndeshjen e fundit Enea me ekipin e Shkumbinit. Më thuaj një rast që ka krijuar ekipi Maliqit. Mund të thuash tashmë, mund të themi kjo ndeshje mes Maliqit dhe Shkumbinit është tjetër histori nga ajo. Sepse është jashtë objektivit, por që dalim te mungesa e eksperiencës kryesisht. Padyshim, por mungesa e eksperiencës vjen edhe si pasojë e moshës së reqet atju, por edhe zgjedhjeve jo të duhura nga stafi teknik e ekipit Maliqit. Të kesh në dorë si Muçollarin, ashtu edhe Rapon, dhe të bësh naze dhe të mos i pranosh në ekip, trajneri e Glibalsia e di se çfarë ka pasur në mendje se me këtë donte ta zvendësonte qoftë Muçollarin ashtu edhe Rapon, por që janë dy lojtarët, jo më koti përmenda, janë dy lojtarët që janë shtylla kryesore e ekipit të Devollit. Rapo si golashënues dhe Muçollari si organizator i lojës. Edhe ky pra të tre këtë lojtarë kanë shkuar në në fundit janë larguar nga Maliqi drejt. Ka qenë pjesë e Maliqit, ka kryer gjithë fazën përgatitore me Maliqin dhe në 2-3 ditët e fundit të merkatos janë bashkuar Devollit. Kjo është merit e drejtuesve të Devollit. Pra se një pyetje të drejtë për drejt kam bërë ju. E kam edhe për Saron. A keni dëgjuar ndonjëherë që ka ndonjë skuadër në futbollin e luajtur që luan pa u paguar? Tani në nëse flasim domethënë për ti kishe për kategorinë e dytë apo sigurisht. Po nuk e di, un po të pyes pastaj se ku do të dal do vi pyetja në vazhdim. Sara e çesh, edhe ju. Mund ta përgjigjen Sara. Në fakt jo, e kam nga ju. Është e çuditshme të mendosh se ka një skuadër, nuk ka rëndësi kategoria ku luan, që luan dhe nuk paguhet? Po sigurisht. Luan edhe flamurtari që nuk paguhet, por ka marrë një pjesë të rrogave, ndërsa djemtë e ekipit të Gramozit janë me të vërtet heronj. Unë e dija që do të dilet tek ekipi i Gramozit, janë me të vërtet heronj, janë djemë të vegjël, të një moshe shumë të re dhe sakrifikojnë pa u paguar nga klubi. Klubi që varet nga bashkia, fondet e bashkisë duket se nuk janë të mjaftueshme për të përmbushur kërkesat e klubit. Është prej vitesh kjo histori tek ekipi i Gramozit por janë për të përgëzuar tonin sepse edhe pa marr kokër leku
në këtë sezon kanë ditur të mbajnë ekipin e Gramozit, nuk kanë çeduar Janë në as pak, vendin- janë në vendin por e tet. kanë ditur ta mbajnë në kategori. E kanë shpëtuar nga rënja, atje ku Vjet shpëtoi në ndeshjen e fundit, këtë sezon ka bërë më mirë se Vjet, por që nuk mund të pretendosh më shumë nga një ekip që futbollistët nuk paguajnë. Saru, ne jemi duke shkuar në fund të minutazhit të planifikuar në emisionin Konak, por unë kam dëshirë të rikthehem edhe herë aty ku e nisëm te kategoria superiore. Në fakt emisionin do ta mbylli me disa pyetje tjera që kanë ndërmjet me futbollin shqiptar. Por Partizani kampion për njësi? Partizani kampion me një qetësi shumë as vetë stafi, lojtarët, drejtuesit, tifozët e Partizanit duket sikur nuk po e besojnë faktin që janë duke u shpallur kampion këtë sezon. Për shkak sepse kanë vite që presin Kanë kështu? shumë vite që mezi e presin këtë titull, por edhe për shkak të mungesës të konkurrencës këtë sezon në kampionat tonin. Ka qenë një kampionat për mendimin tim shumë i vakët, shumë i lodhur, nëse mund ta them me gjuhë akoma më popullore. Edhe Partizani ka pasur autostradë, besoj, rrugë, nuk ka bërë ndonjë ndeshje të jashtëzakonshme, nuk ka bërë ndonjë gjë të jashtëzakonshme. Besoj se merita kryesore është e trajnerit Skënder Gega që ka ditur të mbajë ekuilibrin në ekip. Ka qenë ekip i qëndrueshëm, këtë nuk mund ta mohojmë, por që nuk është se ka bërë ndonjë kampionat të jashtëzakonshëm Partizani, edhe nuk dua t'u heq merita sigurisht, por që po them edhe vetë ata nuk janë duke e besuar që po dalin kampion. Sara? Tonin, unë i kërkoj së pari falje e trajnerit Ilir Daja, sepse po i nxjerr bisedë private që kemi bërë, kam takuar në Vlorë dhe duke folur mbi të gjitha për futbollin shqiptar, e kam pyetur për Partizanin, a e meriton të shpallet kampion, tha në ligjërat të drejtë, ky Partizan, nëse do të kishte përballë Skënderbeun tim të sezonit të kaluar, nuk e kalonte në asnjë moment mezin e fushës. Që të thotë që ndoshta nuk është Partizani më i mirë që po shkon te kampionati, por është kampionati më i dobët i viteve të fundit, ku niveli i këtij kampionatit është nën mesatare, po të shohim edhe treguesit edhe statistikat japin të drejtë kësaj që unë thash, dhe prandaj Partizani është një hap para të tjerëve. Okej, është një ekip cinik, një ekip që ka gabuar më pak se të tjerët, por që nuk ka pasur rivalë konkrete në këtë sezon. Tonin, është sezoni më i dobët në futbollin shqiptar dhe statistikat më japin të drejtë kur them se Devi Bregu ka munguar për rreth 4 muaj nga fusha e lojës, është me 7 gola të shënuar, kur golashnuesi më i mirë i kampionatit ka 11 gola. Si duhet Sara, do Sara të kaloj tek Skënderbeu. Gjithsesi, meqense në fund, pra jemi duke shkuar në fund mbrëm e martë, sot e mërkur, mbrëm Tottenham Ajax. Si e përjetove? Normalisht unë kam mbetur i mrekulluar nga Ajaxi këtë sezon të Champions League-s. Tani jo vetëm unë, por normalisht besoj që me mua është dakord çdo tifoz futbolli në çdo cep të botës. Është vërtet një ekip i admirueshëm për një futboll spektakolar. Janë çuna të rinj të gërshetuar me pak eksperiencë në ekip. Edhe unë shpresoj shumë që ata t'i shkojnë deri në fund dhe pse jo të marrin trofeun e madh. Besoj se meritojnë pa pikë dyshimi. Sara? Nuk kam çfarë të shtoj më shumë ne as. Ndoshta është ekipi më brillant ose më i bukur për t'u parë në këtë sezon të Champions League-s. Ndeshja e djeshme për mendimin tim nuk ka qenë nga më të mirat e Ajaxit që kemi parë, është një ekip që ka eliminuar Realin e Madridit, ka eliminuar Juventusin nga ky rrugëtim që për më tepër Juventus ishte edhe pretendenti kryesor për të fituar ose për të shkuar deri në finale. Është shumë pranë eliminimit të Tottenhamit dhe kalimit në finale. Preti qetë ndeshjen e kthimit, por edhe çiftin që të luaj sot pas pak minutash, përballjen mes Liverpoolit dhe Barcelonës, por që mbi të gjitha ka një grup lojtarësh të rinj dhe një trajner që ka çuar Ado Denak sezonin e kaluar deri shumë pranë kapjes së Europës. Këtë vit e ka marrë Ajaxi dhe po bën çuditëra në Amsterdam. Ndoshta është rikthyer Ajaxi i madh, një fabrike të prodhimit të lojtarëve që më pas do të furnizojë të gjithë Europën. 2 futbollistë deri tani i ka prenotuar Barcelona, të shohim se çfarë do të bëjë edhe kapiteni. Sonte e mërkur, jo pa qëllime thash, martë e dje, sot e mërkur, natë e madhe, sonte. Padyshim, janë 2 kolosët e futbollit evropian. Barcelona në njërin krah, Barcelona e yjeve, po Barcelona e mrekullive, dhe Liverpooli Jurgen Klopp, një ashtu siç është trajneri, një Liverpool kokfort, një Liverpool që nuk çedon në asnjë moment, që nuk dorëzohet kur. Është një ndeshje e bukur,
anglezëve do t'i mungoj një lojtar si Firmino, por që trajneri Klopp do të di se çfarë kurthi do të përgatisë këtë radhë me Barcelonën. Unë e shoh dyshën e finales Ajax Liverpool tani. Në këtë linjë jam dhe unë tonin, pasi besoj që Liverpooli do të dojë të çojë deri në fund atë që la për gjysmë vjet në finalen me Real Madridin. Këtë vit duket akoma mirë kompletuar si ekip, eksperienca dhe luajtja e lojtarëve me njëri tjetrin edhe një vit më shumë ka bërë që këta të japin akoma më shumë, plus një trajner si Jurgen Klopp në krye të kësaj skuadre di gjithmonë se çfarë të bëjë. E ne apresi unë të falenderoj që ishe sonde në Konak në televizionin Sot 7. Faleminderit. Lazesaro, falenderit që ishe në Konak në televizionin Sot 7. Me shumë kënaqësi tani. Ju falenderoj. Këtu pra kemi përfunduar edhe për sonte emisionin Konak. Nga unë Tonin Froku, natën e mirë.